Kampi patriotik kështu është quajtur një trajnim për rreth 40 fëmijë në Serbi pas Rusisë. Në bashkëpunim, fëmijët mësonin aftësi ushtarake në uniformat e ushtrisë së dikurshme. Alarmi në media bëri që kritikat të jenë të ashpëra, organizatorët thanë se armët nuk ishin të vërteta. Këtu mësohet tradita serbe dhe ajo që mungon në shkolla. Patriotski kamp gde se deca uče është një kamp patriotik, ku fëmijët mësojnë vlerat tradicionale serbe dhe që të përgatiten për jetë dhe mbrojtje të familjeve të tyre. Në sistemin shkollor më nuk ka mbrojtje, por lëndë mësimore që nuk janë në frymën e traditës sonë. Por kjo nuk ka bindur autoritetet serbe dhe u është dukur e tepërt Ministria Punëve të Brendshme dhe urdhër që ky kamp veror të mbyllej dhe të merreshin masa. Kemi dhënë urdhër të mbyllim kampin për shkak të sigurisë së fëmijëve dhe frikës në publik. Ka qenë rëndësishme që kampi të mbyllet dhe fëmijët të kthehen të sigurt në shtëpitë e tyre. Këtë kamp e dënoi edhe presidenti serb Aleksandar Vučić duke thënë se Serbia nuk do ta tolerojë një gjë të tillë. Ai tha se kjo nuk është krenaria e Serbisë dhe ardhmja e fëmijëve. Idris Eferi, ABC News, Beograd. Rade sa decom, svesni ste koliko ste ovdje.